Shqipëria luan një ndeshje tejet të rëndësishme ndaj Andorës, e vlefshme për kualifikueset e Botërorit. Kuqezinjtë synojnë me çdo kusht fitoren, e cila mund të sigurojë fazën play-off. Trajneri Silvinjo dhe stafi teknik kanë një ide më të qartë për lojtarët që do të zbresin në fushë dhe nuk pritet të ketë ndryshime të mëdha në krahasim me ndeshje të tjera. Në portë, Thomas Strakosha është i sigurt, ashtu si edhe katërshja para tij. Në qendër të mbrojtjes pritet dyshja Berat Gjimshiti, Arlind Ajeti, ndërsa në të djathtë Elseid Hysaj dhe në të majtë Mario Mitaj. Dyshimet më të mëdha janë për mesfushën, ku pritet të luajnë Asllani dhe Shehu, ndërsa ka balotazh mes Medon Berishës dhe Qazim Laçit. Në sulm, Rey Manaj duket i padiskutueshëm në qendër, ndërsa Armando Broja pritet të luajë në të djathtë. Në të majtë ka balotazh mes Myrto Uzunit dhe Arbër Hoxhës.